të nderuar televizionistë, dashur më kishin ja u takuam për sinë emisioni Besimi i Krishterë Ortodoks. Në këtë emision, së bashku me ju, dua të trajtoj një temë që mendoj të na interesoj të gjithëve. Zoti tha, kush është besnik në të vogla, do të jetë besnik edhe në të mëdha. Sa një pakujdesi e vogël, një gabim e vogël, një defekt i vogël, ose një problem në karakterin ton, si rënje, dëme, fatkesi, materiale, fizike, por mbi të gjitha shpirtëror. Letrën e apostull Jakovit lexojmë. Sepse ai që do të ruaj ligjin dhe gabon mbi një, është fajtor mbi të gjitha. Sepse ai që tha mos kurvëro, tha edhe mos vrit. Po në mos kurvërofsh, po të vrasës, u bëre shkelës i ligjit. Shpeshherë dëgjojmë të flasim për vese të vogla, për shembull pirjen e duanit, alkoolit, përtatësia, të nxehurit, thashë themet, gënjeshtrat e vogla, betimet e pambajtura, ose shkelje të vogla të ligjit të moralit, dhe për këto flitet si diçka të vogla të padenja por të konsideruar. Ndoshta ka edhe nga neve të krishterët që i konsiderojmë këto si vese të vogla. Dhe duhet dim se të gjitha këto vese bien ndesh me ligjin dhe moralin ton të krishterë. Mundet që neve të jemi shmangur rënjeve të mëdha, të kemi kapërcyer pengesa të mëdha në fushën shpirtërore. Por kjo nuk do të thotë se do të ndalojmë këtu. As që të tjerat që neve mund t'i quajmë të vogla, janë vërtet të vogla dhe nuk përbëjnë rrezik për shëndetin ton shpirtëror. Shumë shembuj nga jeta e përditshme na vërtetojnë të kundërtën, se gjërat të vogla, gjërat të cilat nuk i dha rëndësi, ato bën dëme shumë të mëdha. Për shembull, tregohet një herë se si një oficer entuziast kaloroi me kalin e tij në fushën e betejës, por kali i tij u rrëzua, ai u vra, ushtarët e humbën drejtimin dhe lufta u mund. Dhe nuk ishte mungesa e trembërisë së oficerit dhe të ushtarëve, por ishte rrëzimi i kalit. Dhe kali ishte rrëzuar sepse një nga patkonjtë e tij kishte ikur nga këmba dhe sepse vetëm një gozhd mungonte nga ky patkua që nuk ishte vënë kujdes. Pra, për një gozhd që nuk ishte parë në patkuan e kalit, humbi gjithë betejën. Ne flasim edhe për raste të tjera. Për shembull, një avion u rrëzua dhe kur u ekzaminuam shkaku i rrëzimit të avionit, u pa sepse nuk ishte regjistruar një vit e vogël dhe kjo kishte sjell defektin dhe shkatrimin e avionit dhe është shkatrimin dhe humbjen e jetës së shumë njerëzve të tjerë. E kemi shumë raste të tjera, të cilat nuk do të dilte koha që neve ti përmendim për të parë se si gjërat e vogla, të cilat nuk ju dhanë rëndësinë e duhur, ato bën shkaqe për fatkesi të mëdha, tragjedi të mëdha. Por le të shikojmë edhe në trupin ton. Shikojmë që ndonjëherë trupi na jep disa shenja dhimbje të vogla. Shpeshherë fatkesisht ne nuk i kushtojmë rëndësi, por këto dhimbje të vogla që janë sinjale që na jep trupi ton mund na tregojnë për sëmundje të cilët mund të jenë dhe vdekjeprurëse. Dhe kur një njerëz që ka të tilla shqetësime nuk i jep rëndësi, pastaj dëgjojmë se ai pati një vdekje të papritur. Por shikojmë se mikrobet, viruset, të cilat janë shumë të vogla ku ne nuk mund t'i shikojmë as me sy tan, po vetëm me mikroskop, sa dëme të mëdha bëjnë. Pra, duhet pasur kujdes, sepse ato gjëra që duken të vogla, madje të pandjeshme dhe të pa, si them, kritikueshme nga një sy i përgjithshëm, ato mund të krijojnë probleme shumë të mëdha. Dhe problemi është kjo se në rrugën tonë toksore, shkaqet e vogla kanë shpesh pasoja të pariparueshme dhe tronditëse, siç përmendëm më sipër. Por sa më tepër këto kanë impakt në jetën tonë shpirtërore. Dhe cilat janë këto të vogla që po nuk u vëzhguan dhe u përballuan pasojat e tyre janë katastrofike sepse ndërpresin formimin e karakterit ton shpirtëror dhe na shmangin nga rruga shpirtërore dhe nga rruga e shpëtimit. Për shembull, le të marrim në analizë. Dikush nga ne mund të ketë një përtatësi në bërjen e një pune. Por shikoni çfarë thotë shkrimi i shenjtë. I mallkuar ai që i bën me përtatësi punën e Zotit.
Mund kemi një inat, një dëshirën tonë për të këmgullën në pikpamje tonë. Por, ky inat, ky zëmërim, mund shkaktoj dëme shumë dha. Shikoni që farë thotë Zoti. Êshtë të thënë mos vra, por unë për e them, edhe ai që zëmërohet pashkak me vlajnë e ti, ai ka bërë mëkatin e vrasjes. Ose, kemi një dëshirë për të marë informacionet të tjerve, të cilat nuk na interesojnë. Por çfarë thot Krishti? Hipokrit. Hiqë më parë trarin nga syrit, pasaj shiko ashtën në syrin e tjetrit. Ose kemi doza xhelozie, pra kemi xhelozi, kemi cmir për punët e tjerëve. Dhe kjo shfaqet me pamjen tonë të fytyrës, me turitë e varur, madje edhe brenda një ambientit në ngushtë familjar. Ose kemi pretendime egoiste, dëshirën për të qenë gjithmonë të parat, për të thënë fjalën tonë, e të tjera e tjera. Pra, të gjitha këto janë dobësitë e karakterit njerëzor dhe pothuajse të gjithë njerëzit i kanë në mosnjërin tjetër nga këto dobësi, por fatkeqësisht nuk i kushtohet shumë rëndësi. Madje këto anashkalohen, janë si gjëra të përditshme. Por problemi është se duhet pasur kujdes se siç tha më përpara, nga gjërat e vogla vijnë gjërat e mëdha. Dhe fjala e Perëndis është e qartë. E shkel në një pikë është fajtor në të gjitha, thot apostulli Jakovi. Dhe shikoni çfarë thot urtësia e Sirakut. Kush përbuz gjërat e vogla, për së shpejti bëhet i varfër. Pra, ka edhe kundështime, po a është e mundur që njeriu t'i largojë të gjitha metat e tij, të cilat i ka dhe trashëguara, i ka dhe të fituara? A do të bëhemi shenjtor, mund të themi. Pastaj, kush nuk ka të meta, mjafton të mos jenë të mëdha. Mjafton që njeriu t'i shmanget shkarjeve serioze, por le t'i shohim të gjitha këto arsyetime në mënyrë më direkte dhe do të kuptojmë se jemi në rrugë të gabuar. Nëse këto janë të vogla, ashtu siç mund t'i konsiderojmë neve, realisht do duheshin përpjekje të vogla për t'u azhësuar. Por nëse nuk jemi në gjendje që neve të azhësojmë dhe të largojmë një nga këto veset dhe dobësitë e karakterit ton, atëherë tregon se këto dobësi të vogla kanë fuqi të madhe tek neve. Dhe këto na pengojnë për të vajtur te Krishti, i cili është i përsosur, është i shenjtë. Zoti i bëri thirrje të gjithë krishterëve. Boni të shenjtë ashtu si dhe ati juaj është i shenjtë. Pra, Zoti nuk na do thjesht të mirë, por na do të shenjtë. Dhe në mbretërinë e Perëndisë nuk do ty asgjë mëkatare, si e madhe ashtu dhe e vogël. Të voglat janë vërtet të rrezikshme, sepse nuk i vëmë re, madje si shtam i justifikojmë. E vogël është temi, sprish punë, nga sendet dhe nga gjërat e vështira dhe të mëdha duhet të ruhemi. Por mos vall ato që ne i konsiderojmë të vogla mbeten të vogla. Për shembull, një pluhur që ka hyrë në sy, një gjëmb i vogël që ka hyrë në këmbë, natyrisht nuk do të na çonte në vdekje, por do të na vështirësonte të shikonim rrugën dhe të rrezoheshim ose të esnim drejt. Po ashtu një temperaturë për shembull që mund të jetë 37 gradë, në qoftë se neve nuk i vëmë rëndësi, ajo mund të jetë një temperaturë që mund të shkojë në një komplikacion dhe mund të dëmtojë shëndetin tonë. Por do të dim se të voglat janë të rrezikshme, sepse pas tyre do të zhvillohen gjërat më të mëdha. Të vogla janë ato që shkaktojnë dinakrisht erozionin në gjithë ndërtesën shpirtërore. Dhe le të shohim disa raste. Për shembull, disa dhomotitje të vogla ose thashetheme të vogla krijojnë probleme shumë mëdha. Krijojnë sherrë, krijojnë ndarje, krijojnë përçarje, krijojnë zënka, krijojnë edhe vrasje. Për shembull, ju keni dëgjuar që dikush vrau dikë dhe thuhet që e vrau për motive të dobta. E kush janë motivet e dobta? Për një fjalë e thënë në inat të sipër, për një sharje. Dhe kështu mbas sharjes vjen zënka, mbas zënkës vjen vrasja. Prandaj duhet pasur kujdes, sidomos në fjalët. Fjalamani budallat do të rrëzohet, na thon fjalët e urta. Gjua që nuk frenohet shpejt do të cili shpërdorime, thashetheme, shpifje, gënjeshtra, tradhti të sekreteve dhe të gjitha këto sigurisht nuk janë të vogla dhe të parëndësishme. Për shembull, shikoni Juda Iskariotin. Juda Iskarioti, i cili arriti të tradhtoi Zotin për 30 monedha argjendi, nuk e filloi këtë tradhti me njerë.
A i vjetë nga pak nga kuleta që i kishte lënë Zoti për menaxhim. Dhe duke vjedhur nga pak si ai miu i vogël që vjedh atë vajin, ai pasaj arriti që të shiste Zotin për 30 monela argjendi, për 15 dollar ose si të themi 15.000 lek. Dhe këtë bëri sepse ai nuk i vuri fre asaj dobësisë për të marrë ato 100 darkat nga ajo kuletë e varfër që kishte Zoti dhe apostullët. Por le të japim edhe një shembull tjetër nga një ngjarje tragjike që ka ndodhur në historinë e krishterimit. Në datën 29 maj të vitit 1453, ra Konstantinopoli. Konstantinopoli ishte kryeqendra e krishterimit në lindje, një perandori 1000 vjeçare, e themeluar që nga Konstantini i Madh. Dhe e dini pse ra qyteti i Konstantinopolit që sot quhet edhe Stamboll? Jo nga trembëria e ushtarëve dhe të perandorit, përkundrazi, të gjithë luftuan me një guxim të pa parë. Por ishte haruar një portë e vogël, Kerka Porta quhet, porta e vogël. Dhe nga ajo portë dikush tradhtoi dhe i tregoi rrugën turqëve, të cilët hynë nga ajo portë, hynë brenda në qytet dhe pastaj pushtuan qytetin dhe shkatruan atë perandori 1000 vjeçare. Pra, duhet pasur kujdes se ato deriçkat e vogla, që ne shpesh erë i lëm pa kujdes dhe këtu e flasim për shqisat e trupit ton, pra të shikuarit, të dëgjuarit, të nuaturit, të prekurit, shpeshherë ato bëjnë që të vinë tundime të mëdha. Dhe indiferentizmi nga gjërat e vogla bën që të bjen kështjella të mëdha, pra të kemi rënje të mëdha morale. Por le ta shikojmë edhe një aspekt tjetër natyror. Për shembull, shikojmë ortekun i cili fillon të bjerë. Në fillim fare, a i lëviz shumë nga dalë dhe nuk kuptohet rruga e ti. Por dal nga dalë, a i duke marrë shpeci, pastaj bëhet i vrullshëm dhe merë çdo gjë për para dhe shkatron çdo gjë. Kështu që rëshqitjet e vogla morale, një shikim me lakmi, me epsh, një fjalë e dëgjuar nga kureshtja, një thashethem, një shpifje, e të tjera gjëra si këto mund të sjellin probleme shumë të mëdha dhe vdekeprurse për shpirtrat tonë, por edhe për jetën tonë. Të voglat janë të rrezikshme sepse mund të regjistrojmë dhe të anullojnë të gjitha preferencat që ekzistojnë. Le të jap një tjetër shembull nga jeta e njerëzve të cilët kanë rënë në rënje të mëdha morale. Për shembull, një vajzë tregon se si u bë prostitut. Ajo tha në dëshminë e jetës vet se filloi kur ishte e vetme në shtëpi të shikonte filma pornografik. Dhe duke i parë këto filma pornografik, ajo ato që shikonte dëshironte dhe t'i kryente. Por dal nga daltot un u shoqërova me shoqëri të egra, të cilët abuzonin tek mua, më keq trajtonin dhe më impononin dëshirat e tyre. Dhe dal nga dal unë e gjeta veten një prostitut. Pra, duke parë thjesht disa filma pornografik në shtëpi, ajo arriti u bëhet një prostitut. Nuk është vetëm ajo, janë shumë të tjerë si puna e saj, të cilët janë bërë prostituta ose kanë tradhtuar bashortet dhe bashortet e tyre thjesht duke parë televizor ose kanë bërë veprime mëkatare me trupin e tyre, me veten e tyre. Pra, të gjitha këto fillojnë nga gjërat e vogla. Prandaj duhet pasur kujdes. Shën Kozmaj e Tolis na ka thënë një profeci domethënëse e cila është realizuar në kohët e sotme. Do vi koha, kishte thaj, që në shpirt tuaj djalli do flasë nga një kuti dhe briri do t'i ketë në çati. Shën Kozmaj po fliste për televizorin, i cili është një teknologji shumë e lartë dhe një ndihmë shumë e madhe për njerëzin. Por keq përdorimi i televizorit nga njerëz që duan të elmojnë psiqikën, shpirtin dhe shkatrojnë jetën e njerëzve, ka sjell shumë fatkesi. Dhe mos menaxhimi i televizorit ose internetit sot, mund themi që është kontaminimi më i keq që i bësh shoqërisë njerëzore. Por njerëzit të cilët janë të pajisur me virtute të rralla, me aftësi të rralla, shpeshherë nga gjërat e vogla në karakterin e tyre, ata nuk arritën të shkëlqejnë, nuk arritën të përmbushin qëllimin e tyre. Dhe veset e tyre, për shembull, dikush ishte pianes, dikush ishte kumargji, dikush ishte lakmiqar, të gjithë këta
dështuan pra nga gjërat e mëdha që ishin thirrur për të bërë, sepse nuk i dhanë rëndësi gjërave të vogla. Duhet pasur kujdes, se neve nuk mund themi që kjo është e vogël dhe e parëndësishme dhe kjo është e madhe dhe e rëndësishme. Kur bëhet fjalë për ligjin moral që na i ka mësuar Zoti dhe kisha vazhdon dhe na i transmeton gjatë gjithë shekujve në brez pas brezi, ne nuk e kemi këtë aftësi dhe nuk e kemi këtë të drejtë të themi që kjo është e rëndësishme, kjo është e parëndësishme. I gjithë ligji moral është i lidhur fort me njëri tjetrin si halkat e një zinxhiri. Dhe kjo ndodh edhe në organizmin ton. Për shembull, organizmi ynë, trupi ynë është bërë nga organe të ndryshme, të cilët kanë një jetë aktive të veçuar, por dhe të përbashkët. Pra, kur një nga organet e trupit ton dëmtohet, gjithë trupi ka problem dhe ka shqetësim. Prandaj, kështu ndodh edhe me ligjin moral. Në qovë se një nga ligjet morale nuk zbatohet, atëre është prishur gjithë struktura e ligjit moral dhe kemi shkelur të gjithë ligjin. Prandaj, duhet pasur kujdes. Ndarja, veçimi për zgjedhja e mesazheve të ungjillit nuk mund na shpëtojnë nga gjykimi i Perëndisë. Prandaj, apostull Jakobi thotë, nga njëti burim vinë të gjithat të vërtetat e ungjillit. Dhe ai që porosit mos vrit, i njëti në përmjet po apostullit ti thotë, mos gënjeni njëri tjetrin. Po ashtu, në përmjet apostull Pavli thotë, ruaj vetën të pastër, pra mos kurvëro. Fatkesisht, shikojmë që ka të krishterë, të cilët përpiqen të bëjnë dhënjet kishtare, të shkojnë në kishë, përpiqen të mos vjedhin, përpiqen të mos bëjnë keq kujt, të mos vrasin e tjera, këto janë mëkate të rënda që i dëgjojmë, por bëjnë një jetë jo të ndershme dhe jo morale. Dhe për ku e kanë fjalën? E kanë fjalën për bashkëjetesën, bashkëjetojnë pakuror. Dhe këtë nuk e quajnë të rëndësishme, sepse sot njerëzimi nuk jep rëndësi martesës, aq më tepër martesën në kishë. Njerëzit sot bëjnë një jetë të lirshme sipas tyre, që është një shturje morale, pra bashkëjetojnë, jetojnë si TV dhe këtë e quajnë një gjë jo të rëndë. Kur e bëjnë të gjithë, pse mos ta bëjmë dhe ne? Por për moralin tonë të krishterë, bashkëjetesa pakuror, pa kryeministrinë e martesës, pa marrë bekimin e Zotit nëpërmjet të kishës dhe klerikëve të kishës ortodokse, është mëkat dhe mëkati kurvërisë dhe të ndan nga Krishti. Boll vetëm këtë nëse ke, je në një rrugë shumë të gabuar, je ndar nga Zoti, je pre e demonit kurvërisë dhe nëse des papritur, atëre mjafton ky mëkat që ti mund të justifikosh në emër të dashurisë, në emër të ndeshmërisë, por mjafton ky mëkat, pra bashkëjetesa pakuror ty të çon në ferr. Prandaj kini kujdes dhe mos bëni rolin e mësuesit, e teologut, e gjykatësit. Ka të tjerë njerëz që i bëjnë dhe gjykatësin e bën Perëndia. Dhe Perëndia thotë, nuk do të gjykoj unë, thotë Krishti, po do të gjykoj fjalën që kam thënë unë. Pra, si do na gjykoj Zoti? Nuk do na gjykoj në preferencat e tij. Ai do na gjykoj në bazë të fjalës. Mos kurvëro, mos thyej kurorën, mos gënje, mos vjedh. Prandaj duhet bëjmë kujdes, sepse në qoftë se neve bëjmë disa veçime nga porosit e Perëndisë dhe disa i quajmë të rëndësishme, disa i quajmë të parëndësishme, atëherë ne kemi prishur gjithë halkën ose halkat e porosive të Zotit dhe kështu e kemi shkelur të gjithë ligjin. Dhe kjo nuk do të na çojë neve në atë pjekurinë shpirtërore ose si thotë dhe apostull Pavli, në moshën e plotësisë së Krishtit, pra në atë burrin e Krishtit, pra bëjmë shenjtor. Por çfarë duhet bëjmë? E thash dhe më përpara, të gjithë neve kemi vese, dobësi të trashëguara, të fituar. Nuk duhet thjesht një studim i sipërfaqshëm dhe konvencial, por i ndërgjeshëm dhe i imët që të dallojmë dobësitë dhe mëkatet tona personale. Për shembull, kur një pickim i ndërgjegjes na vjen dhe duhet dini se ndërgjegja është gjykatorja e Zotit brenda secilit prej nesh, dhe ndërgjegja për ata që kanë ndërgjegje gjithmonë është një këmban. Sa që bëjmë diçka të gabuar, edhe thjesht me mendim, aq më tepër me fjalë dhe veprim, ndërgjegja i bie fort këmbanës. Dhe njeriu e ndjen ndërgjegjen, e ndjen se një z i thot brenda sti, je gabim, je gabim. Kur e dëgjojmë zërin e ndërgjegjen, nuk duhet ta shohim ndërgjegjen. Por me njerë duhet jemi aktiv, pra të shikojmë dhe
të qortojmë gabimin ton, të karakterit ton, edhe ta korrigjojmë atë. Ose kur dikush nga njerëzit e tjerë na i bën të qartë një nga dobësit e karakterit ton, nuk duhet fillojmë të justifikohemi, por dhe të përpiqemi të fshehim gabimet tona. Por neve duhet të reagojmë, madje duhet jemi mirënjohës ndaj këtyre njerëzve. Prandaj dhe dikush thotë, o Zot, më shumë falenderoj për armiqtë se miqtë, sepse armiqtë më treguan dobësit që kam, dhe duke më mësuar për dobësit që kam, ata më nxitën që unë të korrigjohem. Shpeshherë miqtë nuk e bëjnë këtë sepse na trajtojnë me përkujdesje, por kjo është një përkujdesje mëkatare, sepse në qoftë se unë dua një person dhe nuk i them të vërtetën, atëherë unë nuk e dua atë person, përkundazi e dëmtoj atë. Prandaj dashuria është bashkulltare me të vërtetën. Justifikimet që ne bëjmë për dobësit tona ose shmangjet, kur është fjala siç thash për dobësit e karakterit ton, denoncojnë frikën që kemi ne ndaj vetes tonë. Dhe ne duhet të gjejmë guxim për të gjetur atë thëmbrën e akilit, dhe dallojmë atë deriçkën e hapur që mund të na futet e keqja. Të gjithë kanë një thëmbër akili, dhe ju dini historinë e akilit. Kjo është vjen nga filozofia greke, dhe Akili pra ishte një njeri gjysmë perëndi gjysmë njeri, i cili kishte një dobësi në thëmbrën e tij. Dhe dim që Akili aty u vra në thëmbrën e tij. Pra, edhe djalli shikon një dobësi që kemi në karakterin tonë. E kemi trashëguar, e kemi të fituar nga jetë. Aty ai godet. Prandaj ne duhet jemi të ndërgjeshëm për atë dobësi të karakterit tonë dhe aty duhet përforcojmë, siç përforcojmë muret e një kështjelle. Sepse gjithmonë armiku gjen pikën e dobët kështjellë dhe atje godet. Kështu bën edhe djalli. Dhe djalli na hetton në të gjithë aspektet e jetës sonë në çdo çast dhe ai përpiqet të gjejë një dobësi, një thëmbër akili dhe aty të na godasi. Ose një deriçk të hapur që siç tham janë në këto shqisat që ne shpeshherë nuk i vëmë kujdes. E keqja e karakterit ton duhet të likuidohet dhe goditet me këmbëngulje. Reagimi duhet jetë, si themi, i kujdesshëm, vendimtar dhe metodik. Në fillim betejë do të jetë e ashpër, sepse armiku më i madh që kemi ne dhe kundërshtari më i madh që kemi ne është vetja jonë. Dhe kërkohet bëhet një betejë jo për një ditë, por për gjithë kohën, ndoshta deri në fund të jetës sonë. Dhe për shembull, ne kemi tendenca të themi fjalë të kota. Por, çfarë duhet bëjmë? Duhet bëjmë të kundërtën asaj. Duhet të gjejmë një periudhë heshtje dhe do t'i vëmë një kanon vetes tonë që nuk do të lejojmë gjua, që është një gjymtyrë kaq e vogël, por sjell dëme kaq të mëdha, ashtu siç thotë apostulli Jakovi, një flakë e vogël ndel një pyll të madh, t'i vëmë fre para gjuhës sonë që ajo mos të flasë. Një shenjtor bënte këtë veprim. Ai për t'i vënë fre gjuhës, këtyre fjalëve të kota që ne i themi çdo ditë, ai i vinte një gur që mos ta lejonte gjuhën që të fliste. Por ndoshta nuk mund bëjmë këto veprime ekstreme, por të kujtojmë fjalën që tha Zoti. Kujdes thot. Do të jep një llogari për çdo fjalë të kotë që keni thënë nga goja. Dhe duhet dini se kur shpirti njerëzor largohet nga trupi dhe ai ngjitet për tek Zoti, ai hetohet nga dogana. Doganat janë rreshtat demonësh që sundojnë ndërmjet qiellit edhe tokës, janë demonët e ajrit. Dhe do dini se dogana e parë është dogana e fjalëve të kota. Pra, që aty do të fillojmë të kontrollojmë nga demonët. Në doganën e parë, në fjalët e kota që ne nuk i vëmë rëndësi. Për shembull, kemi një tjetër dobësi, kemi një kureshtje për të parë problemet e tjetrit. Por çfarë duhet bëjmë? Duhet që t'i themi Zot, mos më jep frymë kureshtie, dhe të mos interesohemi për gjërat e të tjerëve. Por kemi një dobësi tjetër, kemi një ndjeshmëri të madhe të zmallimit të unit. Pra gjithmonë na duket vetja se diçjemi, diçkemi, por si thotë apostoli Paulu, pse bën sikur ato që i ke nuk i ke marrë. Pra i ke dhurat nga Perëndia, edhe nëse ke një pamje të bukur fizike e ke nga Zoti. Edhe nëse ke diçka më intelektuale se tjerë, po e ke nga Zoti. Edhe nëse ke një pasuri, e ke trashëguar nga familja, ose e ke marrë me një punë të ndeshme, prapë e ke nga Zoti, sepse çdo gjë vjen nga Zoti. Dhe prandaj duhet kemi një mendje të përurur, sepse sot je, nesër nuk je. Mos u gëzoj gëzuar, mos u i dhëruar
thotë urtësia e popullit. Prandaj duhet të pasur kujdes. Po shpesh herë neve dish na duket vetja. Atëherë ne duhet të luftojmë me egoizmin ton. Egoizmi është lidhur me krenarinë. Dhe krenaria të çon në gjakdhësi. Pra gjithmonë jep të drejtë vetes, gjithmonë kërkon të kontrollosh të tjerët. Gjithmonë kërkon që fjala jote të dëgjohet, dhe si mund ta kapërcejmë këtë? Duke e përulur veten, duke u nënshtruar ndaj autoritetit që kemi. Për shembull, nëse jemi nxënës, duhet të shtrohemi autoritetit të mësuesit. Nëse jemi fëmijë, autoritet të prindrit, por dhe brenda familjes, gruaja duhet të nënshtrohet burrit dhe burri duhet të nënshtrohet perëndis. Pra, duhet të mësojmë të nënshtrohemi, të përulemi, sepse vetë Zoti Jezu Krisht është i përulur. Ai tha, "Mësoni nga mua që jam i butë dhe i përulur nga zemra." Dhe nuk janë gjëra të lehta këto. Një tjetër shenjtor çfarë bënte? Ai pagonte njerëzit që të shpifnin për atë që ai, duke dëgjuar sharje për veten e tij, të përulej. Dhe sot thot dikush tjetër, kjo gjë bëhet pa pagesë, sepse njerëzit janë të prirur për të thënë shpifje, pra na ndihmojnë neve duke shpifur për ne pa pagesë, pra ata në një farë mënyrë na bëjnë një punë shumë të mirë dhe punë shumë të madhe nëse dim ti përdorin shpifjet e tjerëve, sepse ato na ndihmojnë të përulemi. Kjo do të thotë një betejë vazhdueshme, metodike dhe këmbëngulse, thamë. Është vërtet se shumë herë ndjejmë një dëshirë për përsosmëri. Lexojmë jetën e një shenjtori për shkak. Dhe duam të bëhemi si ata dhe na hyn një dëshirë që të arrim në këto maja virtuti. Por nuk bëhet kjo me një vrap. Bëhet me një hap të vazhdueshëm. Edhe kur lexojmë jetën e një shenjtori, duhet të kuptojmë se shenjtori ka qenë njerëz si ne, me miq dhe gjak si ne, me probleme të karakterit si ne, por shenjtorët luftuan çdo ditë, e shfrytëzuan kohën në çdo çast. Kështu duhet bëjmë dhe ne. Ne nuk do ta shikojmë shenjtorin në majën e virtutit, por do ta shikojmë se si ajo ngjit nga pellgu i moçalit dhe drejt majave të virtutit. Kështu do të fillojmë dhe ne të imitojmë shenjtorët. Por ka raste që brenda nesh vjen një zë tjetër, një zë kundështar. Nuk dua më, themi, ose nuk mundem më. Jam njeri, si gjithë njerëzit e tjerë, dhe neve kështu mendojmë se justifikohemi. Pra, shfaqim edhe një ndjenjë përurësie. Për shembull, dëgjon që bisedon me të krishterë, thonë, unë jam një njeri mëkatar. Po mirë, qofse mëkatar, çdo thot. Do thotë që Zoti thot, bravo që ti je mëkatar, dhe botë që theje mëkatar, do të shpëtosh jo. Qofse mëkatar, pendohu, dhe kërko falje nga Zoti. Pra, në qovë se neve justifikojmë veten, kjo nuk na justifikon. Dhe duhet një përleshje e ashpër me veten tonë, sepse vetëm kështu ne mund të mundim veten. Asnjëherë mos të justifikojmë veten, por gjithmonë të godasim veten ashpër atë. Ndryshe nuk kemi për të korur fitore ndaj armiku më të madhë që paradoksalisht është vetja jonë. Ndeshjet shpirtërore, sidomos me veten, kurrëzojnë me sukses vetëm kur bëhen nën vështrimin dhe hirën e Perëndisë. Pa hirën e Perëndisë asgjë nuk mund të bëjmë. Vetë Zoti Jezu Krisht na i tha, pa mua nuk bëni dot asgjë. Prandaj, është një çudi. Merren njerëzit, edukohen që nga fëmijëria, në kopësh, në shkolla, edhe në qendra kulturore, por prap dalin të paedukuar. Pse? Sepse djalli i vjedh njeriu të gjithë atë që ka marrë nga edukata njerëzore. Pra nuk mjafton vetëm edukata njerëzore. Duhet hiri i Perëndisë, duhet mësimi i Zotit, duhet fuqia e Zotit që ne të bëhemi qenie të moralshme. Prandaj, pa Zotin, pa kishën, pa katekizmin, pa misteret, nuk mund të bëjmë një jetë të moralshme dhe nuk mund ta korrigjojmë karakterin ton dhe dobësinë tonë. Kështu që të dashur më Krishtin, duhet të bëjmë kujdes. Duhet të bashkohemi me Zotin. Dhe kur lutemi, mos të jemi hipokrit, të paktën me Zotin. Kur lutemi vetëm për vetëm me Zotin, pra ndaj shumë e rëndësishme që të krishterët të gjenë edhe pak kohë të jenë vetëm me Zotin. Si tha dhe Krishti, kur do t'i lutesh Atit, mbyllë dhomën tënde dhe lutu Atit në fshetësi. Fjala ka dy kuptime. Do me thënë, mbyllë dhomën tënde, gjej një vënd të fshehur nga sytë njerëz që nuk të shqetësojnë, por mbyllë dhe në zemrën tënde. Dhe atëherë fol me Atin. Dhe kur flasim me Zotin duhet jemi të sinqertë. Ashtu si shkojmë te mjeku dhe kur na thot mjeku "Çvishu", do çvishemi dhe zbulojmë trupin ton edhe në vende delikate, në vende turshme, sepse do t'rregojmë
smundjet që kemi dhe problemet që kemi. Të njëjta gjë do të bëjmë me Zotin. Ti tregojmë dobësitë tona. Zot, jam inaçi, jam lakmiqar, kam epsh, kam dobësi, kam armiqsi, kam xherozi, kam këto vese. Të lutem, Zot, më ndihmo. Dhe Zoti ndihmon atë që është i sinqert. Por ai që shfaqet me hipokrizi, edhe Zoti i përgjigjet me hipokrizi. Dua të ndalojmë edhe diçka tjetër. Shpeshherë prindrit nuk japin rëndësi gjërave të vogla që shohin te fëmijët e tyre. Ndoshta ata kënaqen për rezultatet e tyre në mësime, rezultatet në sport, por i përligjin dhe marifenet që mund të bëjnë për shembull duke lozur me dikë, duke bërë hile, ose nuk japin rëndësi mënyrës se si ata shprehen, se si shajnë, se si fyen, mosgatishmërinë e tyre për shërbime të vogla edhe brenda familjes, një lloj egoizmi, xhelozie të smire edhe me shoqërinë e tyre, edhe në shkollë kudo. Dhe nuk japin rëndësi. Madje ka prindër që mburren për fëmijët e tyre që fëmia ime është i zgjuar, fëmia ime ditë gënjej, fëmia ime ditë mashtroj, fëmia ime ditë ja hedhi tjetrin, fëmia ime ditë ta rrafi tjetrin. Por këta prindër këta po bëjnë një gabim shumë të madh, sepse nëse një ndërtesë fillon dhe që nga themeli i saj ndërtohet gabim, ajo patjetër do të përfundojë gabim dhe duke qenë shtrëmbër do të rrëzohet. Prandaj duhet pasur kujdes që kur është filiz njeriu, pra që kur është i vogël, që në atë moshën e tij të vogël të njom si trupore dhe shpirtërore, atij duhet i jepet drejtimi. Shikoj çfarë bëhet në fushën e botanikës për shembull. Ai bujku shkon edhe merr atë filizin e njom të domates ose të një bime tjetër, edhe i vendos një shkop dhe e lidh, nuk e lidh që ta kpusi atë bimën, por e lidh që ta bashkangjiti me shkopin që ata e ti drejt. Kështu dhe fëmia, që kur është i vogël, duhet mësohet me ligjin, me moralin e krishterë. Prandaj, prindi është edukator i parë për fëmijës, dhe në munges të prindrit, duhet ta bëj nuni i cili ka marë përgjësin të mësoj fëmijën, të cilin ai e paraqiti përpara Zotit. Duhet i çojmë fëmijët në mësimet e katekizmit. Duhet i çojmë të kishërohen. Dhe kështu pra, fëmijët duke u mësuar dhe mbi të gjitha duke parë prindrit, sepse fëmia është, si them, imitimi i prindit, është pasqyra e prindit, këta fëmijë do të rriten mirë moralisht. Sepse nëse një fëmijë nuk rritet mirë moralisht, sado investimet kesh bërë tek ai për të mësuar dituri dhe shkencë, por ai pospati moral, ai do shkatrojnë në fillim fare veten e vet, prindit e vet, familjen e vet, pastaj edhe gjithë shoqërinë. Kështu që të dashur më Krishtin, duhet bëjmë kujdes dhe do luftojmë jo vetëm neve që jemi të rritur, por do fillojmë t'i vëmë kujdes gjërave të vogla që tek mosha fëminore, dhe kjo është përgjegjësia që kanë prindrit. Prandaj ti je prind, nuk është thjesht të bësh disa fëmijë, se këto fëmijë i bëjnë edhe kafshën ndonjëherë. Ata kanë më shumë kujdes për pjellën e tyre se sa ndonjëherë njerëzit, por të edukosh një fëmijë. Dhe kjo është përgjegjësia më e madhe dhe patjetër që është e vështirë, po jo e pamundur. Dhe Zoti thotë, sillin tek mua fëmijët. Pra duhet i çojmë fëmijët tek Zoti dhe të bashkëpunojmë me Zotin që të formojmë karakterin, moralin e këtyre fëmijëve dhe mbi të gjitha karakterin dhe moralin ton. Prandaj të dashur më Krishtin, mendoj që këtu ta mbyllim këtë emision dhe duhet kemi kujdes. Sepse gjërat e vogla tregojnë se sa besnik jemi në gjërat të mëdha. Pra, në qovë se do jemi besnik në gjërat vogla në të tokë, Zotin në besoj gjërat të mëdha në qevë. Por në qovë se ne do neglizhojmë për gjërat e vogla në të tokë, Zotin nuk në besoj gjërat e mëdha në qevë dhe kjo nuk është në interesin tonë. Pra ndaj duhet i lutemi Zotin. Duhet i themi dhurona të lutemi besim, entuziazm, përpjekje që të nxisim veten tonë dhe të kapërcejmë vogëlsitë tona, dobësitë tona, veset tona të vogla apo dhe të mëdha dhe të ecim vendosmërisht dhe pa u lëkundur deri në majat më të larta të virtutit, me fuqinë tënde o Zot që je fitusi i fituesve. Amin. Tu të dashur më Krishti, mendoj ta mbyllim këtë emision për të takuar në emisionin tjetër. Deri atëherë, miru pafshim.